Të dashur miq, po vazhdojmë të qëndroni me #gjesi Sama, ndërsa tani është koha të ndalemi tek intervista e parë për sot. Përmendem që një pjesë të intervistës do ja dedikojmë pikërisht zbulimit më të fundit, i cili është bërë në kishën e Ulpianës, sa i përket një dedikimi të perandorit Justinian, ku është përmendur po ashtu edhe Dardania, kështu që për të folur sa i përket këtij zbulimi e po ashtu edhe gjithë projektit në përgjithësi, i cili ka tash disa vite që është në zbatim e sipër, do të kemi në studio zotrin Milot Berisha, arkeolog. E po ashtu mirëmëngjese. E po ashtu është edhe kënaqësia jona se sot në studio të kemi edhe profesorin dhe arkeologun Christoph Goddard. Good morning. Mirëmëngjes, good morning. Mirëmëngjese. Pleasure's mine. Do ndalim ndoshta fillimisht tek zbulimi, është një lajm që ka bërë bujë gjitha mediat, e po ashtu është një lajm shumë i rëndësishëm sa i përket edhe botës së historisë dhe arkeologjisë. Po, ndoshta momenti daljes në parë, domethënë të këtij mozaiku, na ka bërë neve të jemi shumë entuziastë dhe shumë të lumtur sepse është një konfirmim që kemi kërkuar tash sa vite domethënë gjatë ulëmtimeve tona dhe më në fund na doli ashtu siç edhe prisnim, pra konfirmimi për një qytet të dytë të Ulpianës, ndërtuar nga perandori Justinian i Madh, pra perandori bizantin me origjinë dardane, dhe mbishkrimi është jashtëzakonisht informativ dhe jep një vulosje të atyre ulëmtimeve që kemi bërë ne, qoftë nga burimet e shkruara apo edhe nga kultura materiale zbuluar. Po, të na interesante padyshim që të dinim edhe si është parë ky zbulim edhe nga arkeologët e huaj, edhe ndoshta cilat kanë qenë komentet e tyre. Për profesor Goddardin, apo? Po. Po, okay. So, about the new discovery, how did you perceive it, and what was among the first impressions? Well, it was a very exciting and moving moment for the team, and we're quite a big team. So, and archaeology is not run by 2 or 3 people. Even in this case, we're 3. So us two and our very close friend, Professor Haidari from UCED, from the University of Pristina, and so it was. We couldn't believe it. I mean, because. It's really the discovery of a lifetime. I mean, there is what it is for this country, and we, of course, as a foreigner, do understand how. Okay, we need to emotion. translate. Sorry. Sorry. Do thonë ka qenë një moment shumë i ngazhluar për gjithë neve, sepse kanë qenë, domethënë, punimet që janë zhvilluar aty ka qenë edhe profesor Arben Hajdari, pra. Ka qenë edhe një punë ekipore. Punë ekipore, pikërisht, edhe në përgjithësi ishte diçka që nuk arrin ta besonim. Po një ekip e madhe, ju zakonisht tha që nuk është ja vetëm 2-3 veta, sepse në këtë projekt ndoshta ishin fokusuar 3 persona. 3 persona, po ka qenë një ekip shumë i madh, po. Okay. So it is a discovery of lifetime. I don't know if you. Është një zbulim i jetës, si më thonë, domethënë që do një herë në jetë. So we got the emotion of the country, and it was very moving too for us. But as archaeologists, it was just an amazing experience, and be able to. Ishte një përvojë jashtëzakonshme, domethënë, është emocionuar gjithë vendi dhe ne vetë si arkeolog kemi qenë jashtëzakonisht të ngazhluar. And being able to share it with our students from Kosovo, from France, from Montenegro, that was really incredible. Ka qenë jashtëzakonshme sepse kemi arritur ta ndajmë këtë gëzim bashkë me studentë pjesëmarrës që kanë qenë nga Franca, nga Italia, nga Malizi dhe natyrisht nga Kosova. Okej, do ndalemi edhe tek ajo sa kohë fillimisht përmendëm që ndoshta i gjithë kjo pjesë arkeologjisë është bën kuadër të një projekti, edhe që vjen si pasojë e bashkëpunimit të 2 shteteve, Francës dhe Kosovës. Do i drejtojmë ndoshta fillimisht zotrit Goddard për na treguar më shumë rreth projektit, se kur ka filluar edhe me detaje si ka shkuar gjatë këtyre viteve, meqense është një punë themi shumë vjeçare që është bërë. Could you just say a few words about the project in general, because this is a working continuation for several years. So this project started in 2006. Projekti ka filluar fillimisht në vitin 2006, në fakt. Launched by 2 of our professors. Nga 2 profesor. Professor Lambolet from the University of Lyon.
profesor Jean-Luc Lambolet nga Universiteti i Lyonit, and Professor Edi Shukriou from the University of Pristina. profesoresha Edi Shukriu tashmë ndjerë nga Universiteti i Prishtinës. So they opened a door for us, Kanë hapur një derë për ne, për gjithë neve, and we just followed their path. dhe ne kemi vazhdu rrugën e tyre. So other institutions were gradually involved, and students and specialists of all sorts. Gradualisht janë përfshirë institucione të tjera, pra me kohën, duke hi edhe profesionistë dhe student. And the objective of this dig is to uncover those two cities that were built one after another. Objektivi kryesor I këtij projekti është për ta zbuloj dy qytetet që janë ndërtuar njëra si për tjetrës. Because there were things we knew already, Ishte gjëra të cilëve na I dinim edhe më herët, and a lot of things we didn't know. dhe shumë gjëra tjera që ne nuk I dinim. It is a bit like facing two Pompeis, Sikur të ballafaqohemi me dy Pompej, both destroyed, dy Pompej të shkatruar, but perfectly preserved. por në mënyrë të ruajtur në mënyrë perfekte. And in the case of this new city, we've been focusing Do me thonë sa I përket qytetit të ri, pra, jemi last year. përqendru që nga viti I kaluar. Since, Pra projekti ka filluar që në vitin e Që nga kaluar. viti I kaluar. As you can see on the pictures, we Yes. don't have to go Yeah. down very to see things. But even on these small layers, there are a lot of different things that happened. Okay. Si shifën edhe në fazë, do me thonë, nuk duhet shumë të shkohet shumë thellë për të zbuluar këto stresat të cilat përmbajnë ndoshta gjëra të jashtëzakonshme. So we have a complete understanding Tashmë jemi të e kuptuar në mënyrë të plotë from the construction of this building prej fillimit të ndërtimit të objektit under Justinian gjatë sundimit të perandorit Justinian to nowadays. deri në ditët e sotme. Okej, tregoj që ndoshta nuk është një punë shumë e thellë që duhet bërë, meqense se vazhdimisht punohet në sipërfaqe, mirë po që po besojmë bara është shumë e madhe sa I përket zotri Berisha momentet kur ju si arkeologë bëni punën e ju, duhet shumë kujdes, edhe ndoshta është një përgjegjësi e madhe derisa të arrini në pikën ku dëshironi edhe keni cak. Dokumentimi I çdo gjetjes është imperative për ne. Ne prandaj edhe angazhojmë përveç specialistëve të fushave të ndryshme, çështje ndërdisiplinare, ne në të gjitha gërmimet I angazhojmë edhe studentët, të cilët bëjnë edhe praktikën, pra njëkohësisht është edhe një shkollë verore që ata të përgatiten të bëhet dokumentimi I tyre. Është një proces, si me thonë, që në vazhdimsi fillon që nga momenti I zbulimit, dokumentimi in situ, pastaj ato paketohen dhe ndahen pas të materialit, llojit të materialit, pas të formës, pas të çfarë lloj artefakti është, dhe ato procesohen tutje për ato çka duhet për të restauruar dhe për të shikuar aspektin e analogjisë, pra për të interpretuar se çka janë, për çfarë kanë shërby, kur janë punu dhe të cilës periudhë I takojnë. Po, do ndalemi edhe ndoshta tek rëndësia që ka pas ky zbulim. Dihet që her pas here janë gjetë pjesë tilla të rëndësishme që kanë dëshmuar për historinë tonë të lashme, po cila është ndoshta historia konkrete dhe rëndësia e këtij zbulimi për vendin tonë, edhe lashtësinë e popullit tonë. Shikoni, Një pyetje ndoshta dedikuar edhe zotrit Godard, po edhe për ju zotri Berisha. So what's the importance of the discovery? So Emperor Justinian reigned in the 6th century AD. Perandori Justinian ka sundu në shekullin e 6 të erës tonë. Was one of the greatest emperors of the later Roman Empire. Ishte njëri ndër perandorët më të mëdhenj të periudhës së vonë romake. He was from this province. Ishte me origjinë nga Dardania. Called Dardania since Emperor Diocletian, and since the beginning of the 4th century AD. Edhe njohur si Dardani, edhe më parë, po nga shekulli 4, pra me reformat e perandorit Dioklecian, kur riemërtohet Dardani. And he's known for several things. Perandori Justinian është I njohur për shumë gjëra. First of all, he's the emperor who reconquered the West. Ishte perandori që e ka ripushtu perëndimin. And that was lost a century before. Që ishte humbur një shekull më parë. For a bit less. And he was also a great builder. Ishte edhe ndërtues I madh. And we still have some of the buildings he
you can visit who he constructed. Sot kësaj dite ka shumë objekte të cilat ai ka ndërtuar dhe të cilat mund të vizitohen. So the church St. Sophia in Constantinople, so in nowadays Istanbul. Siç është kisha Shën Sofia në Stamboll. And the church of San Vitale attached to in another imperial city. Dhe kisha në San Vitale që gjendet në Ravenna të Italisë. In Ravenna. And where you can admire a portrait of him and his wife and the court. Ku mund të admirohet portreti I perandorit Justinian dhe bashkëshortës së tij Theodoros. But in this case, por në këtë rast, for once, we have a text. Kemi një tekst. That is unique. You wouldn't find any other text in the Roman world. Nuk ka të tillë asgjë kënd në botë. In Latin. Është shkruar në latinishte. Signed by him in a way. Pra me një formën e shkruar nga vetë perandori Justinian. And his wife. Dhe bashkëshorta e tij. Dedicating not only churches. Dedikuar jo vetëm ndërtimin e kishave aty, but a urbs Dardaniae. Por të një qyteti Dardan. Which means a city in the province of Dardania. Urbem Dardania pra që do thot një qytet në Dardani. And this kind of political statement, ky do të thonë kjo deklaratë politike, written in a beautiful literary text, shkruar pra në një latinisht e shumë bukur do të thonë, is unprecedented. Është e paprecedent. So it's not only great news for Kosovo, it is obviously. Nuk është ky lajm I mirë vetëm për Kosovën, që natyrisht është, but for all over Europe and the world. Por për krejt Europën dhe botën. And it is you can read it on the original flooring. Dhe mund të lexohet në dyshemen origjinale, pra mozaiku është në dyshemen, bashkimisht në dyshemen of the building, të ndërtesës. And that's the only one we have. Dhe ky është I vetmi që kemi drejtash. So do expect a lot of tourists, a lot of our colleagues. Sigurisht se do të ketë vizita të shumta nga turistë të shumë, po edhe nga kolegët tanë ndërkombëtar. Po. And that's why we had to take emergency measures to protect it. Për ta mbrojt, kemi marrë masa emergjente. Because this very old pavement is very fragile. Sepse është shumë e ndihshme, ky do të thonë kjo dysheme, ky mozaik, bashkimi mozaiku që gjendet në dysheme është mjaft I ndihshëm dhe duhet që të mbrohej. But our intention qëllimi ynë is really to show it fully. Është ta ekspozojmë plotësisht. And we only have of this pavement of mosaic maybe 15% of it. Dhe për momentin kemi vetëm 15% do të thonë. So there's more to go. Ka shumë për të zbuluar. Okej. Zotri Berisha, më interesant të di, ndoshta ka mendime sepse ndodhet pikërisht emri Dardanian dysheme, pse ndoshta është pjesa e vetme e mbetur, natyrisht që nuk ka mundë të jenë amin, po sipas mendimeve profesionale, ka ndoshta një mendim konkret pse është gjetur atë pjesë? Po. Shikoni, fillimisht duhet me pas një shtrirje kronologjike. Burimet e para antike për Dardanët dhe Dardanin flasin qysh në shekullin 4 para erës tonë për një mbretëri Dardane. Me pushtimin që bëhet nga romakët, ky territor inkorporohet, ne quajmë reformat e Domicianit, inkorporohet me një territor shumë më të madh, që tërësisht e përfshin nga dishullin Ilirik, që ne sot e quajmë gabimisht ballkanik, dhe ajo bëhet pjesë e një province që quhet Muezja. Pastaj bëhet reforma, ndahet Muezja në të lartë dhe të poshtë, Dardania mbet pjesë integrale e Muezjes superiore, dhe me pastaj me reformat perandorit Dioklecian rikonstituohet provinca Dardanis, pra I rikthehet emri origjinal I saj. Tash, ndërlidhja me këtë zbulim. Perandori Justinian, dhe sipas burimeve të autorëve të shkruar, dhe posaçërisht këtu e vë theksin te Prokopit Cezares, nga I cili I kemi edhe librat dhe shënimet historiografike për ndërtimet perandorit Justinian, duke qenë I ndërgjegjësuar se ishte me origjinë Dardane dhe vente nga Dardania dhe nga arrit që të bëhet perandor. Ai vendos të rindërtoj shumë qytete të dëmtuara në Dardani pas një tërmeti shkatrues të vitit 518. Në mesin e tyre, Ulpiana ishte pikërisht ku ai ka përzgjedh që ta rindërtoj Ulpianën dhe shumë zhvendoset shumë pak metra nga Ulpiana ekzistuese dhe rindërton një qytet të ri
që rifortifikohet me mure, po është me vogël në sipërfaqe ku ne tash jemi duke gërmu një segment të një kompleksi kishtar, të një kishe jashtëzakonisht të madhe. Në fakt ajo është qendra i peshkrit kryesor, pra kryepeshkopit, dhe ajo është peshkopat me dimensione jashtëzakonisht të mëdha dhe përfshin sipërfaqe prej 17 are, të paktën, duke llogaritur edhe objekte tjera shoqëruese, sikur që është pallati i peshkopit edhe baptisteri. Po vetëm du me ndërlidh në lidhje me termin këtu që kemi Dardania, pra një qytet e Dardania. Në vitin 553, në Konstantinopoj, në Stambollën e sotëm, mbahet koncili i dytë i Konstantinopojës, por që njihet si koncili i pestë ikumenik kishtar. Në mesin e të pjesëmarrësve, të peshkopëve dhe kryepeshkopëve nga të gjitha provincat që kanë qenë pjesë e perandorisë, merr pjesë edhe kryepeshkopi Paulus ose Pali, i cili njihet me emrin peshkopi i Ulpianës. Pra akoma mbet emërtimi i tij i vjetër, pavarësisht se tashmë kemi të bëjmë me qytetin e ri. Dhe ai ka qenë përfaqësues ligjor religios i Dardanis në këtë koncil ku prezent ka qenë vetë perandori Justinian i Madh. Pra është, si me thonë, një konfirmim që pa me dyshje neve na bën shumë krenar sepse kemi dhënë një perandor kaq të madh dhe ai perandor ka qenë mirënjohës dhe ka ndërtuar një qytet, e ka zbukuruar në mënyrë më të mirëtmundshme me arkitekturë, domethënë sakrale, profane, utilitare, dhe ka dashur me komemoru këtë momentum dhe ne kishim fatin që ta zbulojmë. Që ta zbuloni. Një pyetje drejtuar zotit Goddard, ndryshon kjo gjë, ky zbulim diçka në historinë e rrjedhës, se do vazhdojnë zbulime tjera, ndoshta ndërlidhen me zbulimet edhe të kaluara? This fresh discovery, will change something in the history or will... Some little stories? Yes, it does. Many, not for the reasons people may think. Jo, pra shumë arsye që njerëzit mund të mendojnë, por... So as my colleague Milad Berishaj explained, Dardania, the fact that Dardania is mentioned is not a surprise to us. It's normal. It is a province, and the name of the province, as you explained, was never lost. I mean, the name of the place. And people need to know that people that even were called Dardanus. Do me thonë, njerëzit du të me ditë që dhe populatat që ka jetu këtu të njohur si Dardanët. So probably of Dardanian origin. Kanë qenë me origjinë Dardane. Almost certainly. We found them all over the place in the Roman Empire. Gjejmë gjithandej për perandorinë romake. So this officer I'm thinking of in Rome. Për një moment po më kujtohet një ushtarak, një oficer në Rom. This ordinary citizen discovered in the province of Dardania near Skopje recently. Zbuluar, do me thonë, një mbishkrem afër Shkupit të sotëm. Another soldier in North Africa. Pastaj një ushtar në Afrikën e Veriut. So that is not a surprise to us, and we do understand the emotion, because of course, especially what is a bit new is to have the name of the province that is really mentioned. We have other examples, but what it changes, it shows the attachment of, well-known attachment of the emperor towards his home province. Kjo tregon pra lidhjen që kishte perandori Justinian me vendlindjen e tij me Dardanin. And it's written in Latin. Dhe është shkruar në latinisht. And it shows that Dardania was a western province speaking Latin mainly till that period. Do të thonë, vetëm mbishkrimi në latinisht tregon dhe konfirmon që Dardania ishte pjesë e botës perëndimore dhe kanë qenë latinofolës. And that is a major information. That changes everything and explains probably why Justinian, who was so attached to his Western and Latin culture, edhe kjo shpjegon domethënë pse Justinian ka qenë kaq I lidhur me gjuhën dhe kulturën latine. And so Dardanian origin. Dhe origjinën e tij Dardane. Wanted so badly
to recover the rest of the empire that was lost. Me rikthy pra perandorinë të cilin një pjesë e kishte So it's a humbur. major piece of information. Pra është një informacion shumë i madh. Vetëm me shtu dhe diçka, do të thonë, në listën e ndërtimeve të Prokopit të Cezares, tek botimi de edificius ose mbi ndërtimet, ku përmendën rindërtimet që janë bë nga një program i elaboruar i perandorit Justinian pas tërmeteve shkatërruese, dhe këtu natyrisht që Shkupi si kryeqendër Dardanis tërësisht shkatërrohet, thuhet tekstualisht se u rindërtuan 61 qytete të fortifikuara në Dardani dhe 8 të tjera u ndërtuan prej fillimit. Kjo është një detyrë edhe për kolegët e në të ardhmen, të identifikojmë ku gjenden ato, po ato janë në për territorët e Dardanis. Kosova është vetëm 1/3 e sipërfaqes dhe territorët e Dardanis antike. Rregull, duhet jemi ndoshta më fate dhe t'i kushtojmë më shumë rëndësi kësaj pjese, me qenë se nga njëherë probleme tjera duket sikur na shohim rrugë tjera dhe harrojmë ndoshta pjesë shumë të rëndësishme që kanë të bëjmë me mënyrën, me historinë tonë të lashtë, sa jemi ne autoktonë, kush jemi ne, ndoshta harrohen shpesh këto edhe nuk i kushtohet rëndësi fare, vetëm ku ndodhin zbulime të tilla, ndoshta kemi mujt me vrejtë sfund me pikërisht ka ky zbulim ku shumë figura publike e çmuan edhe lartësuan, mirë po në anën tjetër, sikur herë pas here lihet pasdore kjo. Është shumë e natyrshme ky entuziazmim, kjo eufori, edhe ne jemi, si të them, të dehur me këtë zbulim, na vjen kohë që ta procesojmë në mendjet tona. Sido që tjetë ne kemi marrë fjalë të mbështetëse nga krerët e shtetit, nga njerëzit kryesor institucional të vendit tonë, që do ta kemi përkrajnë e tyre. Unë e besoj fuqishëm që do të na përkrajnë, jo vetëm për ta ruajtur, mbrojtur, prezantuar trashëgiminë tonë shumë të begatshme, po në të ardhmen ndoshta ta fillojmë procesin e gjenerimit të mjeteve nga zhvillimi i një fushe të re të turizmit që është arkeoturizmi apo turizmi arkeologjik. Po, një pyetje drejtuar zotit Godart, përmendit që vetëm 50% është zbuluar nga ajo se çfarë pritet dalin zbulime të reja. Do marri shumë kohë kjo, me qenë se tha në njëjtën kohë duhet treguar kujdes, po në anën tjetër është aq një lajm i ngazllyer sa që duhet gjithë të shkojnë, ta vizitojnë, ta shohin edhe të jenë më ngafër sa i përket informatave. You already emphasized that it was only about approximately 15% so far revealed in Ulpianës. So how do you foresee it? And because it's really, we are all dazzled with the novelty of discovery and people want to visit. So how is going to go forward? So we'll restore and do other kind of conservation measures so people can see what has already been dug. Në fillojnë, do me thonë, edhe masat konservuese, konsolidimin atyne strukturave të cilëve tashmë janë zbuluar dhe që mund të jenë të çarshme për vizitorë. With panels to explain to the general public me panele informative që do t'ju shpjegohet, do me thonë, vizitorëve, publikut. And one of our colleagues who's an architect, një koleg ynë që është arkitekt, Eric Follin, is going to do a restitution of that part of the building so people can understand what we can see with restituimin, do të bëhet një restituim 3D, do me thonë ideale se si mendojmë ne, se si është duk ajo pjesë e kësaj bazilike paleokristiane. And while that work is going to be done, we'll continue the excavation Ndërkohë disa punohet në drejtim, ne do të vazhdojmë me hulumtimet tona. To uncover completely the building and letting people see what has already been dug. Pra që të zbulohet në tërësi pra ky kompleks dhe të shohin njerëzit se çfarë është zbuluar. And this is more or less what we've been doing since 2017. We always welcomed all the tourists or the people who came over to the site to see our work. Që nga, do me thonë, vazhdimi i projektit që kemi filluar që nga viti 2017, kjo është puna që ne bëjmë, sepse edhe i presim vizitorë, turistë të ndryshëm edhe mundohem ta promovojmë këtë trashëgimi. And they'll see that it is a very international team. Edhe është një ekip ndërkombëtar, do thotë. And that is because it's impossible to run a dig anywhere in the world with just
one nation. We don't have all the expertise, and we need all the different eyes we can get. Është pothuajse pamundun tash të punohet vetëm me një ekip, po duhet të jetë interdisiplinar, pra duhet të jenë të përfshirë edhe nga, domethënë, ekspertë dhe fushave të ndryshme, nga vetë të ndryshme, sepse duhet të kemi më shumë sy. And specialists. Dhe specialists. And we can tell you now also that, for example, that is a major information too, people changed the way, the kind of bread they ate during that period. Okay. Once again, people changed what kind of bread they ate from that period. Okay. They ate a bread that it was very poor in gluten. Okay, do më thënë atë kohë, pas disa dhonave, do më thënë që i kam bo dhe pas të studimeve, të analizave, të mosave të mora, ne kemi kuptuar dhe çfarë buke kam përdorur, bile kemi ardhur në konstatim se kam përdorur një lloj buke pa gluten. Because it was done with a grain that was very resistant to floods. That was the main problem at the time. Do më thënë sepse kanë qenë fara të cilat kanë qenë shumë rezistuese nga vërshimet edhe. So we're gathering a lot of information, some this inscription, but other major information of what was going on in that period. Përveç mbishkrimit dhe mbishkrimeve të tjera, ka dhe informacionet të tjera që merren në formë të subdisiplinave, pra me anë të analizave të mosave të ndryshme. Keni në konkluzione se ndoshta edhe mënyrën e jetesës që kanë bënë atë kohë që e përmendi edhe buken edhe formën se ndoshta siç janë ushqyer edhe siç kanë jetuar. Në rregull, natyrisht që për historinë edhe këtë pjesë kemi gjithmonë çfarë të flasim aq më shumë kur kemi gjetje të tilla, edhe pothuajse ndoshta tema nuk shterën kur mirë, po gjurmime do vazhdojnë, zbulime të tilla, po besoj do kemi, meqense përmendet që është vetëm një pjesë e vogël e punës që është zbuluar, ka shumë çfarë gjurmohet të zbulohet? Po, sigurisht që po. Për çështje praktike përshkruaj kohën, incizimet geofizike, geomagnetike na kanë letu jashtëzakonisht shumë identifikimin e strukturave nën-toksore, të cilat nuk mund të dallohen pa u bë këto incizime. Pra janë çësje ndërdisiplinare. Ndërlidhen me stacion total të lidhura me GPS dhe ne arrijmë ta kuptojmë, ta shohim se çfarë mund të ndodhë deri në 1 metër thellësi, domethënë çfarë gjumë mund të kemi. Atëherë ne shkojmë në mënyrë të kontrolluar, duke arritur t'i lexojmë, nëse arrijmë t'i lexojmë këto struktura që kanë një lloj planimetrie dhe na japin një përshtypje të ndërtimit të tyre dhe fokusohemi te grimimit aty, pra nuk është që humbim shumë kohë. Sigurisht që kam dash shumë kohë për ta zbuluar në tërësi këtë kompleks, edhe ne qëllimin e kemi që ta vazhdojmë me përkrahjen e shtetit tonë, natyrisht edhe me fondet e jashtme, si nga Bashkimi Evropian, po edhe nga mundësi tjera, por puna kryesore në identifikim është përfundu, tash na mbetet ta vazhdojmë në këtë ritëm. Mr. Godard, it was a pleasure being here today. Thank you for your time. May I say just one word? Yes. We need to thank our sponsors, so the Ministry of Culture, especially the Minister of Culture, the current minister, has been a great support to us. The French Embassy and the Foreign Affairs in France. Ambasadën franceze dhe Ministrinë e Punëve të Jashtme të Francës. And the European Union. Dhe Bashkimin Evropian. Okay, thank you. Thank you very much. Faleminderit shumë zotri Berisha, faleminderit për gjitha këto informata që po besoj ndoshta nga një herë marrim vetëm një lajm bazik e nuk është që interesojmë ndoshta shpesh edhe për detaje më të thella, kështu që është shumë mirë që janë intervista të tilla dhe biseda të tilla që na njoftojnë shumë në detaje. Faleminderit ju. Ishte kënaqësi. Faleminderit.